Zyrtarisht me letra, Aleksandar Vučić është president i Serbisë, por të njëjtën ai luajti rolin edhe të parashikuesit të ngjarjeve botërore. A ja sam vam predvideo i ovo na Bliskom Istoku, iako ste mi se svi smejali i govorili... Unë e kam parashikuar këtë që ka pëndohet tani në lindjen e mesme, edhe pse të gjithë qeshnit me mua edhe me quanit Drama Queen, para dy muajve. Ja, të gjithë po qeshni. Tani, dhe si që po esheni, tani është situata më rëndë si kurse në Ukrajinë, gjithashtu në lindjet e mesme, sakt në kohën kur e kam parashikuar. Këtë Gjavuqi që tha si përgjigje ndaj pyetjes se çka mendon për deklaratën e ministrit të mbrojtjes së Italisë, Guido Crosetto, që sipas mediave italiane tha se pos situatës në lindjet e mesme e shqetësojnë zhvillimet që mund të ngjajnë në Ballkan. Ndërkohë foli edhe për Kosovën. Нашу державу на Косову и Метохи. Ne duhet të forcohemi, të shkojmë përpara, të shtyjmë gjërat përpara, ta ruajmë popullin që të luftojmë për interesat e tij dhe për shtetin tonë në Kosovë. Kurse ish krye negociatori i Serbisë në dialog me Kosovën Borko Stefanović ka adresuar kritika të ashpra për Vučićin. Sipas si kryetari serb, po do të jetë faktori i rrejshëm i stabilitetit që nuk ekziston. Stefanović theksan se ish shefi i BIA-s Aleksandar Vulin flet krejt çka mendon Vučići dhe siç potencoi opozitari serb, do të jetë më mirë që kjo të kuptohet sa më shpejt nga Washingtoni, Berlini e Parisi.